Me 84 vota pro dhe 14 kundra, Parlamenti me shumicë socialiste miratoi sot buxhetin e ri, i cili parashikon gjatë pandemisë rritje e 40% të pagave për mjekët, dyfishim të ndihmës ekonomike për familjet e varfra, rimbursim për mjekimin e Covidit në shtëpi dhe një parapagim për marrjen e vaksinës anti-Covid, e cila do të jetë falas. Afërsisht me po aq vota u miratua dhe buxheti faktik i këtij viti, i cili po ashtu u ndikua ndjeshëm nga pandemia. Qeveria deklaroi se thelbi i buxhetit të ri është rimëkëmbja ekonomike pas tërmetit dhe pandemis, ndërsa për vitin 2021 parashikohet që ekonomia shqiptare të kthehet në trendin normal të rritjes së qëndrueshme ekonomike. Rritja e buxhetit shëndetësisë në vitin 2021 është edhe rritja më e lartë në të gjitha këto 30 vjet për shëndetësinë në një buxhet të shtetit, plus 23.3%, një rritje e pandodhur asnjëherë më parë. Partia Demokratike e Opozitës, që ka braktisur parlamentin për më shumë se një vit e gjysmë, thotë se ky është buxheti më i papërgjegjshëm në 30 vitet e fundit për shkak të numrit madh të koncesioneve që qeveria planifikon të paguajë vitin tjetër, me gjithë krizën ekonomike dhe shëndetësore që ka mbërthyer vendin. Opozita thotë se objektivat e buxhetit janë jo realiste dhe nuk i kushtojnë rimëkëmbjes ekonomike pas tërmetit dhe pandemisë. Sipas saj, borxhi publik po rritet, rindërtimi pas tërmetit nuk po kryhet, ndërsa nuk ka politika fiskale lehtësuese gjatë pandemisë për biznesin vendas. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha po zhvillon ditët e fundit një seri takimesh me grupe të ndryshme interesi, ku po thekson në mënyrë të përsëritur një program të opozitës me 5 pika për pandeminë dhe se qeveria nuk po bën aq sa duhet për të infektuarit e koronavirusit. Në shpangu këto raste tragjike dhe ky infektim masiv. Qeverisë ka dalë jashtë kontrollit pandemia, ku ka dështuar menaxhimin e pandemisë, të paktën në këtë situatë që ndan jetën nga vdekja për mijëra bashkëqytetarë tanët, të bëjnë detyrën e tyre. Ndaj as jam mjaftuar, as do të mjaftohem vetëm me denoncimin e situatës, por i kemi vënë në dispozicion përsëri propozime, zgjidhje, një plan. Studios të pavarur mendojnë se borxhi publik është i konsiderueshëm aktualisht dhe do të vazhdoj të rritet në nivele kritike, ndërsa buxheti nuk ndan shumë, do me thënë se për sektorët prodhues si bujësia dhe ushqimi. Si pas tyre, nevojitet mbatja nën kontrol dhe shpenzimeve publike, ndërkohë që mbi buxhetin rëndojnë dhe kostot e koncesioneve shumë vjeçare dhe ai vazhdon të fokusohet tek investimet me partneritetin publik-privat. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.